VIP, Big Brother. Tej pes me njës jashtëm ki. Telefonë në rëmbing së ti së në Evropë. Se të në vërë të ka vërët, unë e kam shumë. Dali shqip. Po e i dit pak. Dole ka një orën në ndorë. Reklusin. Met, blokutrune. Me spektakli të tjeli. Jam i VIP. Që të kusëm një ojë, nga ranë konë femën. Të ndodh me hapru. Ma ka një zonë dhe repira. Fuck you. Atë ndodhë në arru dhe senet, emre? Po, më. E për mund të për ty, jam televizion. Ka shqiptot? Televizion, da? Dijet. Në notë, ka njët. Si e bën azin. Më shihet. Hey! Shëti se ka dhe që vi, e klubin jam VIP. Si pasu në hit, dhe pes me njës jashtëm ki. Shëti se ka dhe që vi, kejde din jam VIP. Si pasu në hit, dhe pes me njës jashtëm ki. Po më duk që haro jam këto, dhe që po më duk që. Hej, ti pe din kush ma të me kikion. Se po mi shkon që dhe djetë. Ata. Na së kena morë për gjomë në vetë. Ani plavë. A je për gjelë këtë përgjë? Ja, hajde. Qa do me bi? Ej! Qa do me bi? E bi? Ja, për gjomë. Ilirian? Ai të shkruaj më sa për vetë. 3. Jam të shkruaj më për vetë. 3. Shëti se ka dhe që vi. Jom VIP. Basu në hi dhe i pes me njës jashtë. Hey, VIP. Pa dhe që vi, kejde din jom VIP. Basu në hi dhe i pes me njës jashtë të mki. Do zëllu kotër non. Non, non, non. Vet i gjon, zëllu zëllu kotër non. Ti se ka dhe që vi, kejde din jom VIP. Klop, si basu në hindej pes me njës jashtë të mki. Shëtë se ka dhe që vi, kejde din jom VIP. Klop, si basu në hindej pes me njës jashtë të mki. Opa! Halim e ndiri. Se zamë sopin uj. Ha? Sopin uj njerë. Për dhe fruta është mirë. Ose një rakit shpis për fëtë. Ja! Me qëll fytin. Qashki. Jo dhejt fillon nuk e di. Pason e di nuk e kam dhejt janis. Jo! Cila bërë? Ja, zem! Uaj, Lirion! A bole!